Ok, çuna dhe goca ky përsëri një video re, sot do lozim prap Call of Duty, let's go. Edhe je çuna do lozim eh, let's go. Na vjen kjo harta që është dark, kjo është harta normale, do të thënë ditë, kjo është harta normale po not, versioni not, kuptoni? Nëse po pres lozim çuna, let's go. Çuna t'ju them sollëm edhe RPD-n legjendare. Mua nuk është se më pëlqen, domethënë, mirë, është shumë e bukur, po nuk më pëlqen që e sollëm për atë armë, se unë s'e përdor fare, kështu që Nëse nuk ka problem çuna inspektimin e ka shumë bukur edhe nice. Ndërsa për tjera nuk ka gjë, mjafton të jetë legjendare, nuk është se po më intereson shumë. Po mjafton të jetë legjendare, të kemi legjendare por. Por këtu janë shumë vështira të kesh armë legjendare shumë. Në tërë Call of Duty në shumë e vështirë të kesh armë legjendare. Shumë rrallë që të sjell Call of Duty kështu armë falas, atëherë po, nuk quhet edhe aq shumë e rrallë. Nëse ka njerëz që nuk i kanë marrë këto që janë free, po i kanë marrë shumica, di të them. Edhe je çuna mos zgjatet shumë videoja se nuk është se më pëlqen të zgjat shumë videon. Ta ndalojmë dhe direkte sa të filloj loja është direkte live. Edhe po çuna let's go. Po fillon loja, let's go, let's go, hajde. Hajde, hajde. Let's go. Tata. Solo burr, tjetë. No, solo tre mjeta mos. 100% nuk dim, nuk dim jam i sigurt 100%. Do jenë në një bot, bot. Dhe këtu nuk duhet hidhemi, çuna nuk duhet hidhemi kurrë vetë. We can land here. Black Method, jo, direkt e di që e në kaluarën, po... Po i në pare të... Po, po i dhe njës. Okej, s'po i dhe njës. S'po i dhe njës, okej, nice. Më mirë s'po i dhe njës, më sakt. Okej. Njës nuk paska këtu. Hapim kutin, me 4, GG, s'ka më. Me 4 të paktën e kemi legjendare. Ja çuna, me 4 legjendare. Kjo s'pa nuk ka inspektim çuna, kjo është legjendarja e parë që kam marrë në të kohë, po është dhe e vjetër në të njëjtën kohë, po ka ardhur tani si legjendare. Po vdiqën të meta të burë nuk shkoj atje në të ndihmoj, s'ka shans. Plus më ka ardhur edhe KRM-ja në tokë, jo vetëm në kuti. Edhe në loadout, si që merrni atëherë, ka ardhur në tokë. Kështu që më sa të kot më kot, po vetëm Ok, për të ikur të në një vend kemi motorin këtu. Këto shkallët, të në roof, në roof, ok. Këtu, gjejmë loot mirë, ok, rus, hmm, dhe ta, hajde ta marrim. Se në katra nuk është më duhet sa për tani. Ok, ta bëjmë videon më, kështu jo, më ndryshe se videot e tjera. Jo. E morëm një shenjë e vëlla, ta heqim këtë shenjë se mos e dhënte në jam që se dua unë. Unë shikoni çuna? Është i njëjti vend si harta normale, po vetëm këtu është natë. Nuk ka ndonjë ndryshim. Okej, këtu çka ka ndonjë gjë? Okej, na bën vetëm lek na bën. Concussion grenade here. Ok, këtu në 4. Let's go, let's go, let's go. Çuna po i bëjmë me miliarda lekët. Çuna këtu lejohet marrë sa lek duash, nuk është se është pa limit. Merr sa duash. Ok, nice. Që, normal, çuna nuk i ke tërë lojën këto. Mundet t'i prishësh. Ok, ok, po sa njeri. Nice, nice. Ajo më duhet. Hajde. Ku është, ku është, ku është? Ku është? Hajde te babi, hajde te babi. What the? Qa ishte kjo, re? Kërta unë një goditje, unë iku ky? What, sa goditje, për zori. Ne unë me i tikën që në leka dhe me rusin. Në shtë në kotë. Ja shikoni çuna ta bëjnë të mëja, një goditje tau, nuk duket fare që vrave njëri. Okej, teammatat nuk pas kanë vdekur më mirë për ne, se nuk i shpëtoj dot unë. Marrim plumbë shotguni. 4. Marrim plumba sniper se ku i dihet ndoshta do marrim sniper në të ardhmen edhe i kemi plumbat, ku i dihet. Çuna ja për RPD-n, ashtu ja ka ardhë legjendarja. Legjendarja edhe është shumë e bukur. Uf. A çuna ta ngrejmë një herë motorin me një rrotë si që ngrijmë atë edhe kiçën. Shpejti çuna do të bëjmë video dhe me Jasin. Ose kishte një video. Kështu që si se ngrejmë çuna, opa! The airdrop is coming. Tash bëj video vjet, po po kuptoja shumë se isha shumë i lodhur. Po po, i ka të rrocën hajtë, i ka të rrocën se është më i mirë. Me që kam dhe unë një jetë reale më të ka të rrocën, po e marrë dhe këto. valla. Që unë jam pilot me ka të rrocën, valla, shiko, shiko. Edhe me reale, jo. Kështu e përdor. Tau, me një lidhje kështu. Mos më mbeti me njëri. Ere se kisha, kam dhe skin pirë për të. Vari lesht. Jetë. O, por këtu në farm ka shumë njerëz, kështu që do ruajmë çik çuna. S'kemi çfarë të bëjmë. Okej. Shtim videon çuna, dalim mirë në farma, ta shtim videon. Okej, çuna, ja sa po dalim në farma tani. Mora makinën, po dalim në zona normal, po dal. Edhe të marr ata dy budallinjt e mi që u hodhën andej, o bro. Pse dreqin hidhen andej, o bro? Çuna, plus, këtë sezon ka ardhur edhe një gjë speciale që ju ka munguar dhe juve, nuk e di a kemi bërë video, po ka ardhur Alcatrazi në 1v1. Nezi po pres të bëjmë video bashkë, kënaqemi. Po dy teammatat, dy pallat që kam këtu, valla. Hajde nëse s'kam ndërmend t'ju pres juve, valla. Hajde një. Imagjino të kenë marrë helikopterët, bro-int. Burr, jo, jo, s'kam mendje unë të vdes për bythën e këtyre, jo, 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 jo. I bie unë duhet ta shtyj lojën vetë, o burr. Prit. Ti presim. Bërë lesh po i pres. Sa damage hit zona, o burr, ta di mirë. Okej, hajde se ngadal, ngadal, hit damage zona, po. Okej, okej, okej. Njëri mori helikopter. I bie çdo gjë, okej, cool, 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 cool. Nice, nice. Okej, i jepi gaz makinës. Unë ik me makinë, valla, se jam si ata me helikopter. Shi, shi, si jap gazin. Çuna për 100 sekonda vdes unë, imagjino, për 100 sekonda. Në loj, normal. Po, po pse valla? Isha tu e nga shumë mirë makinën, o. E të prije, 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 prije. Ata morën dy helikopter, ashtu një helikopter se imagjino. Merrin dy, prisnin njëri tjetrin në pasoj. Prit çik mos sa të marrin helikopterin dhe i zë zona pasoj. Ndoshta kanë marrë dhe dy, nuk e di, po një besoj. Ashtu duke në fakt. E, një, një ka marrë. Shi, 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 shi si bën burnout makina, valla. S'ka fuqi kjo të ecë nëpër male, jo. Që në Call of Duty shumë realistik, fix. Makinat e vogla nuk ecin dot në zona off-road. Po, po e bëj unë të eci. S'ka ku të shkoj kjo. What? Tërë këta helikoptera! Oh, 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 oh. Jepi gaz, jepi gaz, jepi gaz, jepi gaz! U, tërë këta helikoptera, mos, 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 mos. Të marri makinën çuna, mi që është dhe e mbyllur edhe më e sigurt. Okej, të gjitha gjërat i kemi. A, Kristin e 17 edhe kërmë, jemi super. Ore, a di sa ftohtë kam këtu, o burr, shumë ftohtë. Okej, vetëm të marrim këto çuna lekët, është mirë të marrim lek. Opa. Kush qëllon? A ti shkoj? Hajde, lufta për burra, vetëm. S'ka gjë, valla, edhe po vdiqim. Nëse ti mitat nuk dim, po. Your teammate has been killed. Eh, Get the dog tags and help them return to the battle. Se drejqin o vlla. Ti atë unë i keq. Unë i keq. Qa godeti? Qa godeti? Pse bëni sherrë ty në shtëpi? Prishët shtëpinë. Okej, okej, okej. Marrim sa më shumë lekë çuna. Duhet të gjejmë një vend ku të harxojmë lekët për ndonjë shans tjetër një gjë kështu të bëjmë. Ose të bëjmë një shirim që të shpëtojmë veten kur jemi knocked. U, shiko si bie. Çuna kam bërë një gjë që snapi, do të thënë këto gjërat mos duken The në emrat safe zone gjërat is ato. collapsing. Kam e me driftu. Burnout, bë burnout. Half of the teams are eliminated. Here ju Allah, ec, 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 meri o, meri a dog tags ato valla, se unë s'vi deri aty. Të prish makinën, unë të vi deri aty, se jam i blet. Hop! Parë që e prish vetë, unë nuk ka problem. Ta prish vetë, po, po, jo të më prish është tim ato dog tags atë vitre unë. Çuna më falni, dini të ngisni makinë tjetër ere juve? Unë di të ngas, po pse dreqin? Teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Co? Airdrop incoming. What dog? Qa thua vlla tani duhet ta kaloj të lojën vetë unë. Mirë, mirë, do. I bie kam vetë tërë këto skuadra, vlla, o, bo, bo, bo. Ku është ai idioti tjetër? Edhe ai doli nga loja fare. I këtej çuna? Ka kanal? Okej, s'mos ka kanal e kapim. Okej, sa damage si zonë, o, nuk duhet heqi shumë damage, kuptoni çuna? Hajde. Hajde, hajde, se nuk heq shumë, hajde. Ja, janë shumë larg, jo, janë shumë larg. Jo, bro, janë shumë larg. bro. Se kapim dot, mos futemi kot në zonë, çuna, se s'ja vlen. Unë e di që unë, po GG. E, jepi gaz, jepi gaz, jepi gaz, jepi gaz. Jepi mor gaz, mor se e ke 3 miliard benzin. I ke 3 miliard ton benzin. Jepi drejt, jepi drejt, jepi drejt. Posh, që do mos. Well, that's hard. E, ka në të pistë, të pistë, të pistë, po, po. Gjeri për mend çuna, po siguri gjithmonë. Këta u thënë gjën, tu, këta. Shikoni sa super shkërmeja çuna. Airdrop Mua dini incoming. ta duhet dini ta përdorni. Okej, nuk do të egzagjerojmë çuna të ikim të Rodolfi. Herën e fundit, herën e fundit që ika të Rodolfi. E ngra bret, okej, portokalliu që nga aty. Airdrop has been delivered. Mbaruan pakët e këtyre, dorën në loja, bërë mirë që dorën, se kotrinin. Unë si ndihmoja, si ndihmoja. Pa që kanë shtëri aty që e godetën? Pa që kanë shtëri? Afro një dhe motori ashtu jo. Sa gangster ishte ky çuna. Nuk e di, mendojmë 2 hera, 3 herë, por nuk besoj se do të. Okej, 3 njerë jashtë zone, Location po exposed. Oh fuck. Të trim jashtë zone që. Po një trim shumë brenda zone. Jashtë, këtej nga jam unë. Në më thënë që Fare se Ky na duhet ne vetë blejmë një gjë, kishim nga këtej larg. Larg që nga larg. S'dim ç'të bëj çuna, po shkoj të blejmë një gjë, shkoj çka ka se kam kohë pa luajt hedhje normale dhe si e kam idenë që ka u më shan. S'ka në plot. Okej, para se ta zëri zona, hajde ta marrim se Edhe po çuna, ja, ja, ky të fiste pydi Allah. Se nga drejtë që godit nga shpejt. Çuna nuk e di po. Okej, çuna dhe goca, shpresoj të ketë kjo video. Mos harroni bëni like, comment, subscribe. Edhe parësisht që unë nuk ka problem, mos bëni shumë kështu ja. Mos thoni shumë, hajde më vari lesh, kështu ja. Edhe jetë çuna, shihemi deri në radhës. Bye bye.